Në katundin tim, kur plaste sherrë në katund, për të ditur se çfarë ishte, që në hyrje deri në fund, në shtëpi njeri nuk mbiste. Natë e ditë tërhiqeje zgjatej, tirrej në furkë dhe në bosht, resht tri ditë me hapa matej, lagje-lagje zbriste deri poshtë. Edhe në fund, kur lafin baronte, një sherr tjetër të plaste priti, si uj lumit që shpesh të ronte, grave më shumë tensioni u rritej. Burrat e kishin më të lehtë, te kafeneja mblidheshin si bletë, lafe u qëndronte taze, imprekt, njëre të bulle fluturonin me fletë. As një ide ku të mbledhë shkokën. Luhet lojguri hidhen lafe të kota. As një dëshirë se si të punosh tokën, aty në vend fle e srotullohet bota. Kështu vazhdon edhe sot. Lafe të ushije, lafe pa krip, i njëti avaz, motë për motë, se cili kurdo e shpal veten VIP. Nga libri Aty flen Perëndit, Ibrahima Bedini, poeti struga.